Bismillahirrahmanirrahim. Emrin Allahu të gjithë më shishtit, më shqip lotit të ndërruar shikues dhe dëgjues të radio televizionit online Drita e Kuranit. Ju përshëndes me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum rahmetullahi wa barakatuh. Paqja dhe bekimi i Allahut qoftë mbi ju. Të ndërruar shikues dhe dëgjues, sot do të flasim për pjesën e dytë të historisë së profetit të ndërruar Ejub. Megjithatë, duke treguar me anë të dorëzimit dhe nënshtrimit tek Zoti një durim të madh ndaj fatkeqësive të rënda mbi trup, ndaj pasurisë dhe ndaj fëmijëve, e pratoi caktimin hynor. Durimi dhe nënshtrimi i tij si një model në historinë e njerëzimit është bërë legjend. Me meditimin e tij të thellë, është bërë gurm prehes i durimit. Është nga prisi i vëllait të profetit Ibrahim, paqja Allahu qoftë mbi të, ka jetuar në rrethin e Damaskës, i kanë besuar vetëm pak vetë. Në saj të begatisë së lutjes së gjyshit, profetit Ishak, paqja Allahu qoftë mbi të, Zoti i dashur pasuri e fëmijë, kishte shumë tokë, pagëti e shërbëtor. Të varfrit i ndihmonte shumë dhe i pëlqente të priste të gostiste miq. Në fillim të jetës pati qenë i pasur, kurse mesin e jetës i varfër e i vetmuar. Në fund të jetës si rezultat i qëndrimit të falendërues dhe durimit të tij, që është kthyer në diçka proverbale, u shpërblye me bujari hynore. Kurani i tregon lart virtytin e tij të durimit. Me të vërtetë ne e patëm gjetur të durueshëm me Ejubin. Çrrobi mirë që ishte ai, gjithmonë Allahut i drejtoi. Sure Sad, ajeti 44. Ejubi paqja Allahu qoftë mbi të, që bërë profet për njerëzit që jetonin në rrethinën e Damaskut. Në Kur'an fakt që ai që një profet i denjt për zbuluesit hynor panohet kështu: ne të frymëzuam ty, o Muhammed, me shpallin ashtu si që frymëzuam me shpallin Nuhun, dhe profetet pas ti, si që frymëzuam me shpallin e Ibrahimit, me shpallin e Ismailit, me shpallin e Ishakut, me shpallin e Jakubit dhe bijet e ti, Isan, Ejubin, Junusin dhe Harunin, Sulejmanin dhe Davudin, të cilit i dham Zeburin, Sure En-Nisa, ajeti 163. Dhe ne i dhuruam ati Ishakun dhe Jakubin, që të dy këta i udhëzuam në rrugën e drejt, ashtu si që patëm udhëzuar me parë, Nuhun. Ndër pasarësit e ti, ne udhëzuam Davudin, Sulejmanin, Ejubin, Jusufin, Musain dhe Harunin. Kështu ish problem punë miret. Sure En-Nam, ajeti 84. Prova, durimi dhe shpërblimi pasuria e Ejubit paqja Allahu qoftë mbi të, të bijet dhe të gjithë të mira që ishin dhënë, ju morën nga dora një nga një, si provë hynore. Pas kësaj u sëmur lënd, me gjitha të duke tërguar me anë të dorëzimit dhe nënshtrimit tek Zoti, një durim të madh ndaj fatkeqësive të rëna mbi trup, ndaj pasurisë dhe ndaj fëmijëve, e pranoi caktimin hynor. Durimi dhe nënshtrimi i tij si një model në historinë e njerëzimit është bërë legjend. Vënja në prove e Ejubit i përket kohës së profetësisë së tij. Për çdo fatkeqësi, provë, shkak është bërë djalli i mallkuar. Duke mos e pranuar dot virtytin e Ejubit, djalli mori formën e njeriu dhe hyri mes njerëzve, duke thënë: është e lehtë të bësh adhurim mes bollokut dhe të mirave materiale, do të ishte mirë të ashimin në jubin, se çdo t'i bënin në të njëjtën kohë, pra në vështirësi. Në këtë mënyrë, lëkundet vlerësimi që kishin njerëzit për Ejubin, pas kësaj, edhe Allahu i lartësuar, me qëllim që Ejubi ta tërkonte dorëzimin dhe nënshtrimin ndaj tij, i dha fatkeqësi të ndryshme. Si puna e parë, Zoti ia mori nga dora pasurinë. Me një furtun ja shkatroj pagëtit, kurse me një erë të mbjellat. Djalli i veshur si çoban, vrapoj me një herë tek profeti Ejub, dëshiroj të shpëtëson të rastin që i erdi, dhe i tha: o Ejub, të gjeti një fatkesi e madhe, Zotit të shkatroj të gjithë malin dhe pasurin. Parat këti, lajmi profeti Ejub, pa që Allahu qoftë mbi të, i qete me ndjenjën e një nënshtrimi të thellë, e falenderoj Zotin dhe i tha djallit të paraqitet si njëri, të paraqitur si njëri, malin dhe pasurin ma pati dhënë Zoti im, kurse tani ma mori, ai është pronari i vetëm, po deshe të jep, po deshi ta merr. Këto fjalë dhe qëndrimi i Ejubit paqja Allahu qoftë mbi të, mjaftuan për ta sfilitur djallin. Me pas një tërmet jazuri brënda fëmijët që po i merrnin mësim.
Këtë radh, djalli shkoi tek Ejupi duke qarë e duke përtitur, dhe me lot që i rrinin pa pushim me qëllim që ta prekte e të bënte të ankohej, i tha: "O Ejup, Zoti ta shëmbi shtëpinë, ti mori nga duart të gjithë fëmijët." Bërtitja e tyre ishte e padurueshme, ti po rri akoma? Pavarësisht mënyrës shumë dramatike me të cilën ja përshkroi djalli fatkesin, profetit Ejup, paqja Allahu qoftë mbi të, lëshoi vetëm disa pika lodh, sepse zemra e tij ishte e mbrojtur nga mëshira hyjnore, por edhe para kësaj prove ju nënshtrua shfaqjes hyjnore me një durim të madh. Dhe djalli, i cili nuk ja arriti dot qëllimit, u tërbua, përsëri i kërkoi të thotë disa fjalë, kur profeti Ejup, paqja Allahu qoftë mbi të, i tha: "O i mallkuar, ti je djalli që kërkon të më shtysh të ngri kry kundër Zotit, duha ta dish që bijet e mi ishin amanet. Zoti i mori prap, i a i jep, a i merr. E pse të prekëm unë, unë jam rob që falenderoj Allahun, si do që të bëhet." Aziz Muhammed Hodaj, dorëzimin e robit të mirë, e shprej në përmjet një poezie: "Ti je që jep, ti je që merr, ti je që bën, ç'të japish ti, ajo është çkemin e në dorë." Enes bin Malik, Allahu qofti kënaqur me të, thot: "Një gutim, Ebu Talha, i pati vdekur një djalë. Atë kohë, a i ndodhe jashtë, kur e shoqja Umi Sulejm. Umi Sulejm e vuri re se djalë kishtë vdekur, e lau e mështolle me qëfi dhe e vuri në një qoshe të shtëpisë. Ndërkaq, Ebu Talha erdi në shtëpi dhe e pyti: "Si u bë djali?" E shoqja u përgjigj: "U qetësua, shpresoj se tani po prehet." Kur u bë mëngjes, Ebu Talha u la, pasi u bë gati, u mat të ditë të jashtë, por e shoqja lajmëroi se fëmia u kishte vdekur. Duke u ndarë nga shtëpia, shumë i prekur, Ebu Talha shkoi tek profeti, paqja e bekimi Allahut qoftë mbi të, dhe fal namazin bashk, pastaj i tregon gjithë profetit i cili ka thënë: "Kam shpresë se Allahu i lartë e ka bërë të bekat këtë natë." Kjo ngjarje, e treguar prej Enes bin Malikut, tregon syrësinë, përkushtimin dhe veçanërisht nënshtrimin e Ummi Sulejmes ndaj Zotit. Kjo ngjarje shpjegon bukur gjërat si nëna, papai, fëmia, malli e pasuria që janë vetëm një amanet dhe Zoti mund t'i marrë prap kur të dojë. Me qëndrimin e vetë, Ummi Sulejme, si kur do të t'i thoshte, i vogli ynë, u thirë prap për fuqis që na e pati dërguar, me atë kemi për t'u takuar për sëri në ditën e kiametit, mos u mërzit e mos nxirr zë, prandaj pranoje nga Zoti. E pra të ndëruar shikues, kjo ishte pjesa e dytë e historisë së profetit të ndëruar Ejub. Deri në takimin e radhës, ju lëmë me mbështetjen e Allahut. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu, paqja dhe bekimi Allahut qoftë mbi ju.